Qëndrimi në internet është bërë një nga gjërat më të nevojshme për qytetarët, sidomos për çështje pune apo lehtësirat e përditshme të teknologjisë. Balkan Barometer ka sjellë disa nga të dhënat nga anketa që u bërë qytetarëve në lidhje me kohën e qëndrimit në internet sipas orëve. Këto aktivitete në internet përfshin qëndrimin në rrjetet sociale, shfletimin në web apo edhe blerjet online. Sipas anketës, 27% të qytetarëve shpenzojnë deri në 1 orë në ditë në internet, duke e përdorur atë kryesisht për komunikim bazë, informacion apo shërbime të thjeshta online. Ndërkohë, 37% deklarojnë se përdorin internetin të paktën 2 deri në 3 orë në ditë, përqindja më e lartë mes kategorive, çka tregon se interneti është kthyer në një mjet të domosdoshëm në përditshmëri. Një tjetër grup i rëndësishëm përfaqësohet nga 16% e të anketuarve që kalojnë 4 deri në 5 orë në ditë online, çka lidhet më së shumti me përdorimin e rrjeteve sociale, ndjekjen e mediave online, si dhe blerjet apo shërbimet digjitale. Megjithatë, përdorimi më intensiv i internetit mbetet i kufizuar. Vetëm 7% deklarojnë përdorim prej 6 orës ose më shumë në ditë. Nga ana tjetër, 12% e qytetarëve në Shqipëri deklarojnë se nuk e përdorin fare internetin, një tregues që nënvizon vazhdimsinë e hendekut digjital në vend. Në krahasim me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria pozicionohet afërsisht pranë mesatares rajonale, por dallon për përqindje relativisht më të ulët të përdoruesve intensiv të internetit. Kjo sugjeron se pavarësisht rritjes së aksesit dhe zgjerimit të shërbimeve online, përdorimi i avancuar i teknologjisë digjitale ende nuk është bërë normë për një pjesë të popullsisë.